Përshëndetje dhe mirë se erdhët në analizë, siç po na shihni, sot ndodhem në një ambient jashtë studios. Së analizë ndodhem në mjediset e dhomës së tregtisë dhe industrisë Tiranë dhe jam takuar me sekretaren e përgjithshme të kësaj dhome, zonjën Albana Laknori. Faleminderit që pranuat ftesën tonë për intervistë. Faleminderit juve, Eda. Ndërkohë, edhe motivi i kësaj interviste në fakt është panairi i eksport-importit të Kinës, është edicioni 134 të tij dhe zhvillohet në Guangzhou të Kinës Jugore, njihet botërisht si panairi i kantonit dhe në fakt edhe bashkë kemi takuar Albana në promovimin që u bë këti panairi këtu në Tiranë, ai ka dy edicione, një edicion zhvillohet në pranverë dhe ishte edicioni i parë që u zhvillua pas COVID-19 me praninë fizike të pjesëmarrësve dhe tani është edicioni i vjeshtës. Por përpara se të kalojmë në këtë panair, sigurisht do të ndaleshim më së pari tek shkëmbimet tregtare pas pandemisë COVID-19 midis Shqipërisë dhe Kinës dhe me sa shikohet edhe nga të dhënat e Instatit, ato kanë shënuar rritje, por si e vlerësoni nivelin e këtyre shkëmbimeve dhe a ka mundësi për zgjerimin e tyre? E ju falenderoj për intervistën edhe për pranin tuaj këtu pranë dhomës. Absolutisht, marrëdhëniet me Kinën janë në rritje si për mbas COVID-19, kanë qënë shumë të mira madje edhe për para COVID-it, po mbas COVID-it filluan të shtohen. Pse filluan të shtohen? Sepse filluan mbas një pushimi të madh të detyruar, bizneset nisën të ripunojnë dhe me më shumë vrull të ndihmojnë zhvillimin e vendeve në stopimin që ju bë. Pa. Si dhomë tregtie, jemi të parët në promovimin e bizneseve shqiptare jashtë, por gjithashtu të në promovimin e bizneseve të huaj që vinë në Shqipëri, sidomos në Kinë. Ne pikërisht për para se të ndodhë të pandemia, çuditërisht ndodhëm u gjindën në një aktivitet fantastik në shkurt të 2019, ku u bë 17 plus 1 iniciativa. Po, mekanizmi bashkëpunimi. Bashkëpunimi, bashki dhomë tregtie, të gjitha vendet e Ballkanit, bashkë me bashkinë e Pekinit, bashkë me dhomat e tregtisë, zhvilluan aktivitete fantastike. Për fat të keq ato u mbetën aty, pra erdhën këtu rreth 300 kompani kineze, bashkë me kryetarin e bashkisë Pekinit dhe kryetarin e dhomës së tregtisë, ku u nënshkruan marrëveshje bashkëpunimi midis bashkive respektive dhe dhomave të tregtisë. Për këtë punë, për të përmirësuar klimën e biznesit. Aktualisht, jemi në një fazë ku edhe eksportet janë rritur, edhe importet janë në nivel të mirë. Cila është kryesore për Shqipërinë? Industria nxjerrëse, tekstile, tashti po mendohet edhe me ndihmën e suportin e qeverisë shqiptare dhe produktet tona ushqimore të shkojnë drejt Kinës. Dhe ky është një trend dritës dhe shumë i mirë. Aktualisht dhoma e tregtisë suporton atë që sapo ju that, Canton Business Fair, ndër më të mëdhejt eksport-import panaire në të gjithë botën. Edhe dhoma e tregtisë e ka suportuar dhe mendojmë të çojmë rreth 2 ose 3 kompani në atë, duhet kenë shkuar në. Po, ndërkohë kanë shkuar sepse në momentin që ne po flasim, panairi po zhvillohet, siç thash në edicionin e tij të dytë në atë të vjeshtës dhe në dijenin time grupi Euroazia që në fakt ishte edhe një nga promovuesit e panairit të kantonit në veprimtarinë që u zhvillua në Tiranë para pak kohësh dhe sigurisht ju mbajtët aty një fjalë përshëndetëse, por gjithsesi unë gjykoj që një pjesëmarrje konstante në panairet e Kinës ka pasur për shembull kompania e mjaltit Morava. Dhe tashmë edhe nga autoritetet kineze ne e pam edhe në promovimin e panairit të kantonit në Tiranë, ku atasheu tregtari i ambasadës së Kinës në Shqipëri njoftoi se tashmë që nga shtatori prodhimet e kompanisë Morava do të gjenden në tregun e madh kinez. Gjykoni se do të ketë edhe kompani të tjera apo janë kryesisht ato ushqimore që ndoshta e kanë më të lehtë për të hedhur në tregun kinez dhe për të ekspozuar në këto ekspozita, siç është për shembull kjo e Guangzhou apo në Ningbo? Absolutisht do ketë, por nuk është vetëm produkti ushqimor. Produktet e tjera në marrëdhëniet tona të bizneset është ekonomia digjitale, është green economy, është ekonomia elektronike, produktet elektronike, gjigant bashkëpunimet tona për elektroshpiaket, për produktet digjitale, telefonia, televizorët, kështu që marrëdhëniet janë edhe do të jenë edhe më të mira.
kanë shtys. Ndërkohë Albana ne flasim për fat të mirë në Shqipëri, po flasim gjithmonë më shumë për turizmin. A mund ta quajmë dhe turizmin një produkt të këtyre shkëmbimeve? Absolutisht po, absolutisht po. Nga Kina absolutisht janë rritur grupet turistike që vinë nga Kina, por kanë filluar dhe vice versa, grupe shqiptare që dëshirojnë të vizitojnë Kinën. Dhe kjo është shumë e mirë. Ne në 2023-shën kemi vënë një rritje të trendit të turizmit ton, sidomos agroturizëm. Kështu që edhe me Kinën absolutisht kemi një rritje të këtij trendi. Mendoni se do të ishte më frytëdhënëse nëse do të organizoheshin bashkëpunime, le të themi, të Ballkanit Perëndimor për sa i përket fushës së turizmit, pra oferta turistike Ballkanit Perëndimor për turistët kinez, që janë në top listën e turistëve në mbar botën, edhe tashmë edhe pas pandemisë me heqjen e kufizimeve nga Kina, është lehtësuar shumë përsëri dalje e turistëve kinez në çdo kënd të botës. Mendoni që do të kishte më shumë vlerë, jo vetëm ekonomike, por edhe vlera të tjera, kjo paket nga Ballkani Perëndimor, nëse vetë vendet e Ballkanit Perëndimor, rajonit ton, do të organizoheshin për thithjen e këtyre turistëve, sepse të kuptohemi që jemi, sado që kemi pika turistike, që një grup turistik të niset nga Kina, për të parë vetëm Shqiprin, do të duhej ndoshta i gjithë Ballkani Perëndimor të kishte një lloj marrëveshje apo të organizonin paketa turistike. Absolutisht e vërtet, ne sapo dalim nga një takim të organizuar nga Gizi, se si Western Balkan Countries, si pjesë e CEFTA-s, të kenë mundësi kompani turistike të shoqërojnë grupimet në të njëjtën mënyrë siç bëhet në Shqipëri, në Maltëzi, në Kroaci, në Sloveni, në Kosovë, në Bosnjë. Dhe kjo është shumë e mrekullueshme. Ne jemi grup tashmë. Tashmë jemi kandidat vende për të hyrë në EU. Se s'bën me njëri tjetrin të bashkëpunojnë. Kompanitë turistike treguan problematikat që kishin në rajon edhe ata të tyre, në mënyrë që edhe hosting të bëhet një lloj me të njëjta cilësi në hotelet e tyre me hotelet tona. Kjo është shumë e bukur, sepse gjithë breakdate-i ynë vazhdon në Kroaci, vazhdon në Sloveni. Kështu që turistët nuk rinë vetëm këtu. Pavarësisht se ne kemi shumë të përbashkëta me vendet e tjera të rajonit, por për fat të mirë se cili ka dhe atë autenticitetin e vetë, traditën e vetë që sigurisht një turist që vjen për herë të parë dita bëj diferencën. Ndërkohë, le të kthehemi përsëri tek promovimi i panajirit të kantonit, që siç e ceka dhe më parë ju patët një fjalë përshëndetëse për sa i përket këtij bashkëpunimi, dhe mendoni se ky promovim mund të ketë ndikuar tashmë në shtimin e informacionit për sa i përket kompanive shqiptare që do të duan të marrin pjesë në panajir? Në momentin që Eurasia Group naftoi dhe pati dëshirën të prezantonte, edhe kryetari i dhomës tregtisë Zoti Jaka, edhe asambleja dhe kryesia e dhomës pranuan të shikojnë mundësitë e bashkëpunimit, sepse ju e dini që në dhomën e tregtisë ka shërbime, ka import-eksport të ndryshme, ndërtues, këta janë të interesuar. Atëherë çfarë bëm? Publikuam në të gjitha webet tona, në rrjetet sociale, quam newsletters, informuam kryesinë dhe antarësinë e dhomës, që shiko, bëhet filan panajer, jeni interesuar të merrni, ne do të jemi lehtësues, të themi, facilitator në këtë bashkëpunim. Dhe mendoj që i bëm mirë, sepse filluan të pyesnin ku bëhet, çfarë si do të organizohet, çfarë kosto shka, si do të jetë rruga, dhe bashkëpunimi ishte një network midis Eurasia Group, midis Canton Fair, midis edhe ambasadës vetë kineze e cila ishte promotore pjesë po e këtij promovimi. Dhe kjo është gjëja më e bukur, sepse jemi në të njëjtin bark, i themi ne. Pra ndihmojmë njëri tjetrin që të bashkëpunojnë në interes të tyre, sepse fundi-fundit ky panajir bëhet që B2B me biznese të realizojnë kontrata shitje, kontrata bashkëpunimi, absolutisht e quaj pozitive. Dhe ndërkohë, me qënë se jemi paka shumë edhe në prag të fundit të vitit 2023, me siguri që edhe ata që po na ndjekin do të kishin dëshirë që të njeshin ndoshta në vija të përgjithshme me veprimtarinë e dhomës tregtisë dhe industrisë Tiranë, por edhe me le të themi ato pritshmëritë që ju keni në veprimtarinë tuaj për vitin 2024. Të falenderoj, dhoma e tregtisë Tiranë është zëri parsor i biznesit në Shqipëri. Përfaqësojmë rreth 44% të biznesit në Shqipëri, që do të thotë dhoma e kryeqytetit me një network rajonal, europian dhe mbi-europian. Të gjitha takimet që bëhen në nivel
qeveri qëndrore, qeveri lokale dhe biznesi. Kjo do të thotë që zëri i dhomës tregtisë ndihet. Çfarë duam të bëjmë? Punojmë ngushtë me asamblen, spari. E para, bashkëpunim organizata biznesi, ndërmarim aksione konkrete në promovimin e sektorve prodhues. Në mënyrë që të rriten antarët, të menaxhojmë një sër projekte, aktualisht Dhoma e Tregtisë ka 14 projekte europiane, IPA ndërrajonale. Cross-border project që na ndihmojnë në suportin e bizneseve, në rritjen e bizneseve, jo vetëm aktuale, po dhe rritjen e start-upeve. Tjetër gjë, zëri i dhomës tregtisë Tiranë do të ndihet akoma më shumë në adresë të qeverisë në lidhje me përmirësimin e kuadrit regulator procedural, në përmirësimin e klimës së investimeve të bërit biznes, në nxitjen e projekteve investuese, veçanërisht me efekt në ekonominë e gjelbër, në mbrojtjen e mjedisit, në energjinë e rinovueshme dhe në ekonominë digjitale që Shqipëria ka shumë nevojë. Dhe shpresoj se viti 2024 tashmë edhe të çliruar nga problemet pandemike, pavarësisht se le të themi që realiteti botror ka disa problematika, por gjithsesi jeni optimist për veprimtarinë në 2024-ën? Jemi optimist, Ballkani të ardhmen e ka në EU dhe siç kemi qenë historikisht, gjeografikisht, do të jemi edhe politikisht dhe biznesi është të themi faza e parë, përballimi i parë me të ardhmen dhe unë jam pozitive. Unë ju falenderoj zonja Albana Laknori për të gjitha këto mendime që ndam së bashku sot në analizë për grupin mediatik të Kinës dhe ju uroj suksese në punën tuaj. Faleminderit juve. Të dashur miq, ne këtu kemi përfunduar sot analizë, të cilën ja kushtuam panairit të kantonit dhe mundësive për pjesëmarrje të kompanive shqiptare në të, dhe ishte kjo një intervistë me sekretarin e përgjithshme të Dhomës së Tregtisë dhe Industrisë Tiranë, zonjën Albana Laknori. Bashkë minuta kofshim.